Atëherë mirë dita, si që dini, u bërreth një vit, plot një vit, që ne jemi në gjykatën kushtetuse për shqyrtimin e dosjes koncensionit Butrintit. Në fakt, i vetmi i këtij lloji, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në të gjithë botën. Në qoftë se krahasohet me gjithë tematikat që ka sot Shqipëria, mund të duket që problemet ekonomike, problemet sociale, shëndetësisë janë më të mpreta dhe më të domosdoshme për të diskutuar sot, por ajo që e bën të veçantë trashëgiminë kulturore në fakt edhe pse ne zgjodhëm që pavarësisht këtyre problemeve ta trajtonim dhe ta vazhdojmë ta ndjekim si çështje, është sepse dëmi në trashëgiminë kulturore është një dëm i cili nuk zhbëhet dot nga një qeverisje e ardhshme. Nuk zhbëhet dot si një paketë sociale, si një paketë ekonomike, apo si një paketë shëndetësore që mund ta rregullojnë dhe qeveritë e ardhshme me vështirësi, por është mundësia gjithmonë për korrigjime dhe për rregullime. Ndërkohë që te trashëgimia kulturore, nëse ti e shkatron atë sot, nëse ti bën dëme asaj sot, janë të parikuperueshme sado vullnet mirë të kenë politikbërësit nesër, studiusit nesër, politikanët, kushdo, sepse ti nuk mund të ribësh historinë, ti nuk mund të rikrijosh antikitetin, ti nuk mund të rikrijosh identitetin. Atë thjesht ke për detyrë ta ruash, ta mbrosh dhe ta lartësosh për brezat e ardhshëm. Ndaj kjo është edhe arsyeja pse ne pavarësisht gjendjes ekonomike, sociale dhe politike në vend, ne vazhdojmë betejën për trashëgiminë kulturore, konkretisht dhe për Butrintin. Historia e Butrintit në fakt duhet të ishte një histori suksesi për vetë faktin që Butrinti ishte dhe është parku arkeologjik, siti arkeologjik me mbrojtje UNESCO që prodhonte më shumë para nga të gjithë të tjerat për Shqipërinë. Më i njohuri në gjithë botën dhe realisht do duhet që ne sot të mos kishim këtë lloj debati për Butrintin, por të mund të diskutonim si të ngrinim të tjerat në nivelin e Butrintit. Por me sa duket, shkëlqimi i tij ka qenë edhe mallkimi i tij, sepse duke shkëlqyer në këtë formë, ngriti ambicjet e qeveritarëve, e klientëve, e fondacioneve të huaja për ta marrë, për ta përdorë si kartë vizit luksi dhe si minier ari. Dhe në këtë aspekt, gjithë ajo punë që ishte bërë me Butrintin, të vihet tani në dyshim të madh për atë që pret më vonë. Për të kaluar konkretisht tek marrveshja dhe tek ajo që ne kemi bërë që t'japim mundësinë dhe gjithsecilit për të shprehur pikpamje në një tryezë tërësisht me natyrë kulturore dhe aspak politike, pavarësisht pozicioneve të gjithsecilit. Kjo marrveshje, në fakt marrveshja e Butrintit, koncensioni i Butrintit që kaloi me ligjin 50/2022 në kuvend, e filloi rrugtimin e saj me coptimin e parkut të Butrintit. Pra në qoftë se ne kemi në UNESCO të regjistruar parkun kombëtar të Butrintit, duke futur dhe të gjithë zonën e peisazhit të Butrintit dhe qytetin antik, kjo marrëveshje, gjën e parë që bëri koncensioni është e ndau, e coptoi Butrintin, nga ajo që ishte Butrinti, nga ajo që ishte vlera e Butrintit. Dhe ndau qytetin antik për koncension, pra aty ku prodhohen biletat dhe ku në fakt shkruhet dhe historia, dhe pjesën e parkut që është po aq shumë e vlefshme, dhe ndoshta profesionistët mund ta shpjegojnë edhe më mirë se sa unë, e ndau më vete. Nga ana tjetër, nga kjo pjesë e parkut, hoqi 800 hektar për t'ia dhënë për komplekse vilash. Dhe sot po preket dhe po ndërtohet atje. Pra, i gjithë meraku ishte që duke u copëzuar, të kishin mundësi që ta shfrytëzonin dhe për qëllime të tjera. Klienteliste duke mos e trajtuar një dhe të tërën, siç e trajtonte UNESCO dhe siç kishte kuptim Butrinti për pjesën historike të vetë, të trashëgiminisë dhe të identitetit. E dyta që bën, është që ignoruan, nuk pyetën, dhe sot e kësaj dite nuk pyesin UNESCO. Ne kemi publikuar dhe do ta shfaqim edhe në monitor përgjigjen që vjen në gjykatën kushtetuese nga Këshilli i Ministrave. Na sjell një copë letër me shkrim dore ku na thon
që e-mailet me cilat ne kemi komunikuar me UNESCO-n janë fshir pasi është pushuar punojësja që komunikonte. Pra çfarë niveli shtetëror kemi këtu në përgjegjësi për komunikimet me UNESCO-n, por dhe në përgjegjësi për mbajtjen e dokumenteve zyrtare që janë pjesë e atyre detyrave që kanë në punë si publik, por që ka edhe shteti në raport me UNESCO-n. UNESCO është njoftuar vetëm me një shkres e cila ishte para koncesionit dhe ku gënjehet dhe ku i thuhet që fondacioni do të jetë një fondacion nën autoritetin e kryeministrit, pra ndë një autoritet kombëtar, ku fondacioni do të ishte thjesht një zbatus, po them, një menaxher i ditës punëve në Butrint dhe jo marrje në posedim, në administrim, në përdorim, në koncesion siç ndodhi. Por do të ishte në autoritetet shtetërore, kryeministri dhe fondacioni do të ishte një nga operatorët që do të punonin për Butrintin. Dhe deri sot që është data 7 nëntor 2023, Këshilli i Ministrave nuk ka sjell një letër të vetme që të na vërtetojë ne që e ka informuar UNESCO-n për këtë fondacion të ri unik, për cilin do ta shpjegoj edhe pse është unik, për t'i thënë që pasurinë botërore UNESCO ne ja kemi kaluar një privat në menaxhim. Pasurinë botërore UNESCO ne heqim dorë nga detyrat tona shtetërore, shkelim Konventën e Parisit, sepse UNESCO funksionon në bazë të Konventës Parisit që kanë ratifikuar shtetet dhe Shqipëria, dhe janë 195 shtete që janë pjesë e UNESCO-s dhe e kësaj marrëveshje, ku ne themi në Konventën e Parisit marrin përgjegjësi që detyra themelore e shtetit është ta mbrojë, ta ruajë, ta garantojë trashëgiminë kulturore dhe ta transmetojë atë për brezat e ardhshëm. Dhe fondacionet të kenë vetëm një rol ndihmës në formën e donacioneve për sa i përket rritjes së asaj shikueshmërisë, publicitetit, marrjes fondeve të sitit arkeologjik. Gjë që nuk u bë. E treta, përveç UNESCO-s, lidhet me mënyrën se si është qepur me porosi ky koncesion. Historia nis në vitin 2018 me ligjin e trashëgiminisë kulturore. Ligji i ri i trashëgiminisë kulturore advokohet, paguhet, diskutohet nga një fondacion, AADF, Fondacioni Shqiptar-Amerikan për Zhvillim. Ky fondacion fut konceptin e administrimit indirekt në ligjin e 2018-s. Administrim indirekt i shtetit në konceptin koncension. Pra, shteti o e administron, o nuk e administron. Nuk ka administrim indirekt. Administrimi është o shtetror, o privat. Kur ka shumicën shteti, është administrim shtetror dhe ka fondacion publik. Kur nuk e ka shumicën shteti, është fondacion privat. Kaq. Dhe kontrollohet, nuk kontrollohet më nga shteti. Është kaq e thjesht, e kupton kushto. Dhe në rastin e koncesionit të Butrintit, neve kemi një fondacion ku 3/5 i ka privati dhe 2/5 i ka shteti. Pra, drejt për drejt, i jepet një privati shumica kontrolluse për trashëgiminën kulturore, për historinë, për identitetin. Në 2018 u hap rruga me ligjin. Më pas, 2019-2021, bëhet një plan menaxhimi i paguar nga ADF-ja, ata thonë 250.000 euro, ndoshta më shumë, ndoshta më pak, nuk i ky fare shifrat, i paguar nga ADF-ja, ku thotë që Butrinti e ka menaxhimin shumë të keq. Sot, duhet dhënë me koncesion, duhet bërë ky menaxhimi indirekt. Pra e shkruan vetë gjendjen si është për ta marrë prap vetë. Qeveria na sjell në letër në gjykat kushtetuese që ishte pikërisht ky plan thotë që na mbushi mendjen neve për ta dhënë me koncesion. Pra ishte ajo që i tha vet ADF-ja, pra fiks një ligj i kopësitur me porosi dhe normalisht antikushtetues. Mbas kësaj ADF-ja e vazhdon misionin, pra mbas i ka bërë ligjin, mbas i ka bërë planin, i çon edhe një ofertë të pakërkuar Ministrisë së Kulturës dhe i thotë që jemi të gatshëm ne ta krijojmë këtë fondacion e menaxhimit Butrintit, bëjnë një marrëveshje, krijojnë fondacionin, më pas vinë në kuvend me një marrëveshje administrimi koncesioni dhe e miratojnë me ligj
për të shmangur përgjegjësit më pas penale individuale për të kaluar në një përgjegjësi kolektive të kuvendit dhe të kalimit me ligj. Ky është elementi i tretë, pra një ligj klientelist, një ligj me porosi, një kostum i qepur për ADF-n, i nisur që në vitin 2018 dhe i finalizuar me koncensionin në vitin 2022. Dhe paradoksi e dikush është që ADF-ja nuk është palë subjekti interesuar në gjykatën kushtetuese. Pra fshihet, i fshihet gjykimit kushtetues, ndërkohë që ka bërë gjitha hapat për ta marrë, është pjesa 3/5 e fondacionit, po kur vjen puna për të ardhur për ta mbrojtur gjykatën kushtetuese, për të vënë fytyrën asaj që thot publikisht, nuk vjen. I shmanget gjykimit kushtetues, sepse e di se sa i trash është zullumi dhe se si antikushtetueshmëria shfaqet në çdo moment të kësaj marrëveshje. Elementi 4 ka të bëjë me kontrollin e financave publike. Butrinti është një sit që prodhon dhe para. Po janë para që prodhohen nga trashëgimnia kulturore shqiptare, nga pasuria jonë botërore. Dhe këto para duheshin të ishin, si që ishin fakt deri sot, si që janë deri në momentin e marrëveshjes, e koncesionit, të auditueshme nga kontrolli i lartë i shtetit. Që të mos abuzoheshin, që të vjeshin në funksion të interesit publik, që të mos videshin, që të mos tjetërsoheshin. Çfarë bën kjo marrëveshje? Kjo marrëveshje, duke i kaluar të gjithë parat, edhe ato ekzistuese, dhe ato që do të mblidhen, plus fondet që do të jepte ADF-ja, në një të vetëm, në një ark, në arkën e fondacionit, i kalon këto si fonde të një OJF-je, se në fund fondacioni është një OJF, e shpren marrëveshje që fondet e OJF-s nuk auditohen nga KSH-ja, siç është logjike në fund, dhe çfarë bëjnë me këtë? Heqin kontrollin e lartë të shtetit nga auditimi financiar i butrintit. Që përveç se është auditim financiar, KSH-ja ka dhe auditim të pasurisë, sepse dhe pasuria vetë ka një vlerë financiare në të ardhmen dhe në atë që synon. Dhe paradoksi tjetër është edhe ekonomik. Në momentin që ti si shtet fut në këtë shoqëri të përbashkët, po e them të menaxhimit butrintit, me logjikë ekonomike, ti fut butrintin, pra ti ke aset butrintin, me gjithë pasuritë e veta të luajtshme, por dhe atë që paraqet vetë pa luajtshme. Fut edhe 2.3 milion dolar. Nga ana tjetër, ADF-ja thot do fus vetëm 5 milion dolar. Pra ti fut në qindra milion dolar, që është vlera e butrintit, dhe ADF-ja fut vetëm 5 milion. Dhe me logjikë ekonomike, ti duhet ke shumicën, se ti po vë më shumë në këtë shoqëri të përbashkët. As logjikë ekonomike nuk kanë përdorur, jo më logjikë kushtetuese dhe ligji, dhe këta marrin pakicën, që vën më shumë në lojë, pra marrin 2/3, dhe këta që vën vetëm 5 milion, që nuk e dim a i vën edhe këto, sepse deri sot nuk janë dhën fondet, as kur është krijuar fondacioni, si që kërkon ligji që kur krijohet një fondacion, vjet dhe kapitalin i këti fondacionit në gjukat, nuk e kam vën dhe sot e kësaj ditë, këta marrin shumicën, duke dhën pakicën e kontributit brënda... Po, ndërkohë që fondet shnohen, si që do të asjarën, me të drejti, la thot, fondet janë në momentin e shkrimit ligjit ishin 2.8 milion dolar. Por ne thamë si vjetë kemi turizmi më të lartë, kanë kaq vizitor, pra ato vetëm shtohen dhe vetëm i kalojnë fondacionit edhe me çmime të reabilite, me eventet që bëjnë aty, eventet tashmësot edhe pa kriter, fare. Dhe në këtë aspekt, kjo është arsyeja tjetër pse ne kemi atakuar. Arsyeja antikushtetueshmëria tjetër lidhet me shkeljen asaj që është karta e autonomisë vendore. I gjithë aktiviteti i butrintit, por edhe lokacioni i butrintit është pjesë e bashkisë Saran. Në asnjë moment të bërjes ligjit, bërjes marrëveshjes, të kalimit koncesionit sot, nuk është përfshirë bashkia Saran si zë në kapitull. Ndërkohë që në menaxhimin e përparshëm, një përfaqësues i bashkisë Sarand ishte përfaqësues i komitetit që drejtonte butrintin. Asnjë mbledhje këshillit bashkiak nuk është bërë, asnjë konsultim publik nuk është bërë. Kanë sjellë një letër në gjykatë kushtetuese, një dokument Word,
që mund mund ta prodhojnë në çdo moment të shkruaj çfarë të dua, kanë sjell disa njerëz që sipas natyre i kanë takuar, të kontaktuar nga ne dhe të bërë dhe ata vetë me status publik, thonë që jo vetëm nuk jemi konsultuar, po s'ne ka marrë kur njerin në telefon as për të na thënë si je. Ndërkohë që të tilla marrveshje nuk bëhen edhe duke zgjedhur njerëzit ti që do bësh konsultimin, por bëhen nëpërmjet këshillit bashkiak, bëhen nëpërmjet bashkisë dhe bashkia pra shkon sa kjo marrveshje i jep detyra për të kryer në funksion të butrintit, duhet ketë edhe z në vendimarin e butrintit. Dhe kjo është shkelur me të dyja këmbët karta europiane e autonomisë vendore që ne kemi shtilluar edhe në padin tonë. Elementi i fundit për t'ja u kaluar fjalën profesorëve nderuar, pjesëmarrësve të ftuarve, është fakti që koncesioni i butrintit me mënyrën se si është organizuar, pra se si ka dhënë pushtet privatit dhe kë ka zgjedhur pastaj ky privat, na ka cënuar drejt për drejt identitetin dhe historinë tonë. Konkretisht, një nga pjesëtarët e bordit, ai që në fakt bën edhe diferencën në rast se ka ndonjë papajtueshmëri në votim, sepse janë 5 dhe Richard Hodges është i 5-ti. Richard Hodges është një studius që media në fakt ja u ka bërë me dia dhe atyre që nuk e dinin, jo vetëm kësaj tryeze që është shumë e qartë për qëndrimet e Hodgesit, që ka qëndrime shkencore sipas tij, por të publike dhe të dëmshme anti-historisë shqiptare, anti-origjinës së butrintit dhe anti-shqiptare. Thotë që Shqipëria është një krim politik i fuqive të mëdha, që ajo pjesë e jugut të Shqipërisë duhet ishte greke, jo vetëm Butrinti, por edhe Saranda, ky qytet i bukur grek. Dhe kjo padrejtësi e madhe që është bërë nga fuqitë e mëdha, ai do ta zhbëjë në fakt duke rishkruar historinë me gjetjet e Butrintit. Që nesër për 100 vjet, për 50 vjet kur ndryshojnë gjëra në marrëdhënien ndërkombëtare, pse jo të merren si prova për atë që përfaqëson Butrinti. Sot është Hoxhesi. Dikush mund të thotë me drejtë, po mirë, nesër mund ta heqin Hoxhesin. Dhe ja e zgjidhëm këtë. Jo, sepse nuk e zgjidhim dot. Sepse ju kemi dhënë të drejtë atyre që një Hoxhes ta zëvendësojnë me një Hernandez. Një tjetër studius që thoshte shqiptarët janë njerëz me dele që vinin dhe kullosnin këtu dhe Butrinti është grek. Pra, i ke dhënë një të drejtë për të vendosur ai se këdo për interesat e vendit dhe jo të kaloj filtrat e institucioneve shqiptare dhe jo studiusit e nderuar shqiptar që kanë dhënë shumë që ne i kemi dhe këtu në trye sot, si profesor Apolloni, si Auroni, si Neritan Ceka e tjerë, që kanë dhënë jashtëmase për Butrintin. Kini parasysh 97-ën, me gjithë ngjarjet që ndodhen në 97-ën, Butrinti nuk u prek asnjë centimetër. Po ishte ky burri këtu. Në fakt që arriti t'ia garantonte pacënueshmërinë e territorit. Që arriti bashkë me ekipet zotitare që ta kalonte nga një pasuri në rrezik, ta kalonte në një pasuri e cila mbrohej, e cila kaloi statusin në rrezik, e cila ishte shumë e njohur, merrte fonde, pa fund, nga fondacioni Rothschild dhe nga fondacioni Sainsbury. Po në fakt ata kur nuk kërkuan që ta merrnin në posedim apo ta uzurponin Butrintin, por dhan donacione në funksion të Butrintit dhe i besuan shqiptarëve dhe bën shumë mirë sepse ndryshe nuk do të ishte perla që është sot. Pra ne kemi të gjithë kapacitetet shqiptare për ta bërë këtë dhe ja ku i kemi të gjithë kapacitetet edhe këtu në këtë tryezë njerëz që mund ta bëni shumë mirë, që qeveria shqiptare mund t'i besonte edhe pjesëmarrjen në borde, edhe pjesëmarrjen në fondacion, me një fondacion publik i cili e lartësonte Butrintin, ja ruante historinë Butrintit, ruante identitetin ton kombëtar, ruante financat tona publike dhe kishte mundësi që Shqipëria të kishte Shqipëria një kartë vizit luksi dhe një emër të madh në botë. Dhe jo fondacioni privat, dhe jo interesat klienteliste, jo interesat korruptive, dhe në fund që cënojnë identitetin dhe trashëgiminë tonë kombëtare. Unë mundova të përmbledh disa nga arsyet,
ka shumë të tjera, që janë dhe shumë detaje në fakt, të cilat unë nuk dua të sjell edhe për efekt kohë, për mënyrën se si përplasen kompetencat të ministres Margariti nga një veste në fondacion me një veste si ministre dhe tjera, por dit pas dite do të vazhdojmë të bëjmë transparencën edhe në deklarata dhe në tryeza tjera në mënyrë tillë që mos ketë sot shqiptar, të majt dhe të djat, që mos tjetë 100% i bindur, që ky koncesion duhet rrëzuar, që ky koncesion është antikushtetus, anti-interesit ton kombëtar dhe që nuk është çështje politike, por është thjesht një çështje kombëtare. Shumë faleminderit, do t'ja kaloj fjalën zotit Auron Tare.